Territori shqiptar për datën 28 tetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, me mot kryesisht të kthjellët dhe vranësira të lehta kalimtare në disa zona verilindore. Gjatë paradites në veri priten reshje shumë të izoluara shiu, ndërsa në pjesën tjetër të vendit moti do të jetë i qetë me intervale të gjata me diell. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 23 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 7 orë diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi jugperëndimor, me shpejtësi 3 deri në 5 metër për sekondë, ndërsa në bregdet herë pas here mund të arrijë deri në 6 metër për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar nga 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 28 tetor 2025 pritet të jetë i moderuar rreth 3. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 28 tetor do të jetë në orën 6, ndërsa perëndimi në orën 16:49 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 10 deri në 20 gradë Celsius. Kukës, 8 deri në 17 gradë Celsius. Peshkopi, 7 deri në 16 gradë Celsius. Tiranë, 11 deri në 22 gradë Celsius. Durrës, 13 deri në 22 gradë Celsius. Kavajë, 12 deri në 21 gradë Celsius. Elbasan, 10 deri në 21 gradë Celsius. Berat, 10 deri në 22 gradë Celsius. Korçë, 7 deri në 16 gradë Celsius. Vlorë, 13 deri në 22 gradë Celsius. Gjirokastër, 10 deri në 21 gradë Celsius. Sarandë, 14 deri në 23 gradë Celsius.